Pas votimit në referendumin për shkarkimin e kryetarit aktual të Partisë Demokratike, deputeti i Partisë Demokratike për qarkun e Durrësit, Oert Bylykbashi, u shpreh se kjo ditë është mjaft e rëndësishme për demokratët, pasi prej vitesh nuk ishte dëgjuar zëri i tyre dhe e kanë parë veten opozit. Bylykbashi u shpreh se ka arritur momenti për të forcuar partinë dhe kjo sipas tij është mënyra e vetme për të sjellë ndryshimin me qeverisjen e vendit. Është vërtet moment historik, është moment historik që evokon edhe kujtime të vjetra për gjithë ata që janë angazhuar në ditët e para të Partisë Demokratike. Është një moment siç e shihni, entuziazmi i bazës demokratëve në Durrës është shumë i lartë. Po vinë në numër të lartë për të votuar, për çfarë? Për të votuar për të qenë ata që thon fjalën e fundit në siç me siç shkarkimi i kryetarit të Partisë Demokratike. Janë ata të cilët janë fuqizuar për herë të parë me instrumentin e referendumit për të marrë ata vendimin final. Kjo është edhe shenja asaj që tregon që ne kemi vendosur që për herë të parë mos jenë vetëm organet e larta që marrin vendim, po të jetë baza e antarësisë. Dhe mbas vendimit të sotëm, unë jam i sigurt që kemi shënuar një faqe të re në historinë jo vetëm demokracisë brenda Partisë Demokratike, po edhe të demokracisë në gjithë Shqipërinë. Rotacioni politik është një domosdoshmëri, është koncept themelor i demokracisë edhe i kushtetutës shqiptare, por pikërisht ne kemi përballë Edi Ramën, i cili është e ka marrë pushtetin me çdo lloj forme të palishme, duke shkelur ligjin dhe duke kryer duke bler vota, duke bër presion mbi votuesit e thjesht, duke përdorur çdo lloj burimi shtetëror vetëm për deformuar vullnetin e shqiptarëve. Dhe rezultati është ai që ne dimë. Shqiptarët grabiten për ditë, pasuritë e tyre grabiten, taksat e tyre grabiten, i shpërndahen klientëve të Zotit Rama. Dhe shqiptarët në fund fare humbasin shpresën të rinj që po ikin, dhe humbasin shpresën ata të cilët 31 vite më parë shpresuan që Shqipëria do bëhet si gjithë Evropa, por në fakt nuk është. Detyra jonë është që ta rikthejmë shpresën shqiptarëve, po së pari ne duhet të rikthejmë demokracinë brenda vetes. Të kemi një parti që është më hapur, më e fortë, më e bashkuar. Dhe duke nxjerr energjitë reja që tashmë ishin zvenitur nga kulti i individit Basha, të riprojektojmë një parti demokratike që shkon drejt fitores dhe me një program të qartë opozitar, jo bashkëqeverisje, prozojmë Edi Ramën në zgjedhjet më të afërta.